Një shije e keqe ishte mospjesëmarrja e Vetëvendosjes me partnerët e tyre qeverisës. Kuptohet edhe Lista Serbe mungoi në takim. Është e pakuptimtë mospjesëmarrja e tyre. Ne opozitë, kur s'jem pajtu me shumë vendime të presidentes, të qeverisë, me shumë situata dhe prapë kemi përfaqësue në takim të partive politike, mosardhja e tyre sot qoftë edhe me mendime të kundërta, për t'i ballafaqu, për t'i paraqit ato në këtë takim, që është më i nalti i mujshëm, pra i partive politike parlamentare me presidentin e vendit, për një temë kaq ndjeshme, është një lloj fyerje, po them, edhe një herë për vendin, për Kosovën, për institucionet, Kurtit ju kanë përgjigj në takime kryetarët e partive opozitare një nga një, edhe shumë herë ka pas konsulta, mosardhja e tij edhe e atyre që mungun sot nuk është në rregull. Mendoj që edhe e, adresimi në gjykatë kushtetuese është edhe ajo një fyerje në vete, një tallje, një hajgare me proceset. Ata ma s'miri e dinë që afati 30 ditor është i tillë dhe e kanë ditë me kohë dhe kanë bërë hajgare, ju keni pa mënyra si kanë thirrë seanca dje dhe sjellja e matejme nuk është në rregull, pa është vërtet gabim prej anës tyre.